Me kufjet e realitetit virtual, po u thonë planetet e largëta. Mrekullit e universit, nxënësit australian, po i shohin e mësojnë më ndryshe përmes teknologjisë, duke u arritur kurrëshjen e të mësuarit në secilën lëndë. Ne kemi mësuar për hapsirën, protonat dhe neutronat dhe llojet e reja të kompjuterve. Kjo formë e mësimit ka nisur të praktikohet në gjithë Australinë, meq besohet se metodat tradicionale të mësimdhënies i kanë penguar nxënësit e sidomos vajzat të merren me shkencë. Shumica e 7-vjeçareve kanë dëgjuar për vrimat e zeza, për shembull. Ato janë në filma, janë në internet, megjithatë nuk janë parë kurrë në kurrikulën e shkollës. Ky program emocionues tashmë po i frymëzon mendjet e reja, të cilat e parashikojnë se shkenca mund pasuroj edhe më shumë profesionet e tyre të ardhshme. Po mendoja se mund të bëhesha një dizajnere e brendshme ose arkitekte dhe mendoj se shkenca do të më ndihmonte shumë me ekuilibrin, gravitetin, peshën dhe gjërat të tjera. Krijuesit e këtij programi po i trajnojnë 200 mësues, të cilët me krijimet atraktive do t'u zgjojnë kurrëshjen veçanërisht vajzave të reja. Kjo nga se sipas tyre, një këndvështrim fembror është thelpsor për trajtimin e çështjeve më të mëdha të planetit.